Të dielën në Maqedoni mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare dhe balotazhi zgjedhjeve presidenciale. Fushata është zhvilluar me një retorik mjaft të ashpër si tek bloku politik Maqedonës, po ashtu dhe tek ai shqiptar. Në një deklaratë të përbashkët, ambasada amerikane në Shkup dhe zyra e Bashkimit Evropian u bëjnë thirrje drejtuesve politik që të sigurojnë një mjedis ku të gjithë qytetarët të mund të shprehin vullnetin e tyre në mënyrë të papenguar dhe të lirë. Nga Shkupi njofton korrespondentin Isak Ramadani. Partitë shqiptare në Maqedoni po e përfundojnë fushatën zgjedhore me më shumë premtime para votuesve se cila nga ato do të bëhet pjesë e qeverisë që do të dalë pas zgjedhjeve parlamentare. Partia Demokratike Shqiptare me bindje thekson se ajo do të jetë në qeverinë e re me VMRO, DPMN e Nikola Gruevskit. Sipas sondazheve, VMRO-ja pritet të arrijë një fitore të madhe, por vështirë të sigurojë numrin e duhur të deputetëve për të miratuar vet kabinetin qeveritar. 62 vota nga 123 deputet në Parlamentin e Maqedonisë nevojiten për këtë. Nga ana tjetër ndonë se sondazhet e nxjerrin Bashkimin Demokratik për Integrim si partin me më shumë deputet nga Partitë Shqiptare, VMRO-ja nuk i përgënjeshtron zërat që thonë se ka një marrëveshje për partneritet të ardhshëm qeveritar me PDSH-n. Kjo çështje ndërkohë nuk është të rregulluar me kushtetutë se a duhet partia më e madhe shqiptare të jetë në qeveri, apo cilën do parti shqiptare që dëshiron të aftojë mandatari për formimin e qeverisë. Vazhdojnë të merren me ëndra se mund të jenë qeveri, keni ndjek deklaratën time publike të saktë dhe të qartë, se pjesë e qeverisë do të jenë shqiptarët edhe atë shqiptarët partisë më të madhe, shqiptarët Partisë Demokratike Shqiptare. Kam fjallën për oponentin ton. Ai thot, une do hy në qeveri. Të hysh në qeveri, kërkush nuk në ndalon. Çdo 5 muaj, 3 muaj qeveria organizon vizita për qytetarët, vizita për ide më të mira dhe aty. Shkon çdo kush që do të kontriboj. Ne kërkojmë mandat nga shqiptarët, ne kërkojmë legitimitetin nga shqiptarët, cilla do forcë politike që krijon që e fiton legitimitetin, ne zgjasim dorën dhe i themi pun të marrë dhe i qëndrojmë pas. Nga ana tjetër, partitë më të mëdha maqedonase kanë shkëmbyer akuza për korrupsion. Lidhja social-demokrate krahas një audio regjistrimi me zërin e kryeministrit Nikola Gruevski, lidhur me mitëmarrjen për shitjen e një banke, një biznesmeni serb, ka zbardhur edhe dy skandalet e tjerë, një dokument me vulën e VMRO DPMN-s që konfirmon dhënien e 500.000 eurove nga një shtetas i Maqedonisë, sekretaris së përgjithshme të kohës së kësaj partie, tash ministre e rendit Gordana Jankulovska, dhe rasti tjetër fotografi nga përmendore dhe punimet e shtrenjta të cilat ruhen në një depo të fshehtë për t'u përdorur pas zgjedhjeve për rrethojen e një ure në Shkup që vlerësohen me një vlerë prej mbi 1 milion eurosh. VMRO-ja ka paralajmëruar ngritjen e akuzave në gjykat kundër zyrtarëve opozitar për shkak të këtyre shpithjeve, siç i quan ajo. Më 27 prill, krahas zgjedhjeve të parakohshme parlamentare mbahet edhe balotazhi i zgjedhjeve presidenciale, ku Gjorgje Ivanov nga VMRO DPMN garon për një mandat të dytë. Stevo Pendarovski është kandidat i Lidhjes Social-Demokrate, a i shpreson se të dielën do të marrë edhe votat e shqiptare. Ndërkohë që partitë shqiptare në Maqedoni nuk u bëjnë thirrje votuesve të tyre që të dalin në votimet për president të vendit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.